Unë kam ato kornizat e mia, po ndonjëherë dal dhe jashtë kornizave të mia. Hare, ha. Edhe do doja thoja, a do të bëhesh e dashura ime edhe në mungesë të unazës? Edhe këtë dashuri ta kurorëzojmë jashtë. Unë e kam thënë që dasmën më të madhe do ta bëj jashtë, por do të kem dhe kujtimin më të bukur me ty këtu mrena. Okej, para se të jap përgjigjen, do të pyes diçka. Do të pyes se a e ndjeni 100% që Po ndjen me ndjen, se mos të ndjen dhe nuk propozonte, ndjen. Akoma e pasigurt. E kur të bësh kalamaj ti akoma e pasigurt. Me që si që do atë ti. E zeza moj Brikena, e zeza, se edhe të kur të bësh me kalafminj, edhe atë ti thuash, ndjen ti apo s'ndjen, moj më tre erdhi ul në gjunjë aty, u bë gjitha ajo festa aty, gjitha e muzik, e ca do të bësh e dashura ime apo jo, fyçk tjetra fare. Po ai lyfit erdhi të ul në gjunjë aty. Ti kujton se tash ai se do ta bëj për lojë edhe hajt. Erdhi me ndje me zemër në dorë më tre. Se keni lezet të dy bashkë. Keni shumë lezet. Për zotin. Ju një dhe Extra Latte Coffee 2 më sjellin vete mua. Shyqyr. Shyqyr tani. Shyqyr. Tash më nej dasëm. Ajde.